Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Puthja në buz mes Ilirit dhe Ariolës reagon për herë të parë bashkëshortja e ti. Iliri dhe Ariola në shtëpinë Big Brother VIP duhet të imitonin një pjesë nga filmi i vjetër edhe kështu edhe ashtu dhe nuk ka nguruar as të puteshin me njëri tjetrin. Pas këti veprimi, ka reaguar dhe bashkëshortja e Ilirit e cila u shpreh se ishte pjesë e rolit. Emanuela tha se njerëzit duhet të marrin më me sportivitet dhe mos të gjykojnë. E pash, më pëlqeu për mënyrën se si ata lozon. Shumë kam parë në përrjete sociale se si puthën, se si u bën, e të tjerë. Ishte rol dhe njerëzit duhet ta marrin më me sportivitet pjesën e roleve që bëjnë aktorët, qoftë dhe puthje për momentin. Kam parë dhe një koment e një blogeri, se dinë se mund t'ja themi emrin, Olti Curri, ku thoshte se kush do të vi tani që u puthi Liri me Ariolën. Nuk besoj të vi njëri, ose të ndodhin ndonjë gjë, sepse ishte vetëm një aktrim, është shprehur ajo.